Familjarët presin në mjediset e aeroportit, ndërsa pasagjerët e ardhur me fluturimin nga qyteti kinez Wuhan po i nushtrohen një kontrolli shëndetësor për të parë nëse kanë simptoma gripale që mund të lidhen me virusin që ka alarmuar zyrtarët e shëndetësisë në mbar botën. Johnny Tang, punonjës i teknologjisë në Silicon Valley, po priste vizitën e prindërve të tij. Nga që e kishin planifikuar për të ardhur, ata qëndruan brenda në shtëpi gjatë javës fundit për të shmangur çdo mundësi kontakti të rrezikshëm. Virusi mendohet këtë filluar në Wuhan, një qytet në Kinën qendrore. Është pjesë e të njëjtës familje të viruseve koronare si SARS, që vrau gati 800 persona nëpër botë kur u përhap 17 vite më parë. Edhe SARS-i pati filluar nga Kina. Shqetësimet e zyrtarëve të shëndetësisë shtohen nga fakti se shumë prej 1.4 miliard kinezëve pritet të udhëtojnë jashtë vendit për pushimet e vitit të ri hënor që fillon këtë javë. Deri më tani janë raportuar 45 raste në Wuhan. Në aeroportin ndërkombëtar John F. Kennedy të New Yorkut, një burr që po udhëton së bashku me gruan dhe fëmijët thotë se ishte një proces i thjeshtë. 15 minutes. Very simple and they made it. Shumë e thjeshtë dhe e lehtë. Shkruan për simptomat, jep të dhënat e tua dhe të masin temperaturën, vetëm 15 minuta. Very easy to get through. Kontrollet po zhvillohen edhe në qytete të tjera të botës. Njerëzit që kaluan kontrollin në San Francisco thonë se ishte një procedurë e lehtë. They will lead you to another room, so there are doctors there, Të çojnë në një dhomë tjetër, atje ka doktorë dhe pajisje të ndryshme, të masin temperaturën dhe kanë çdo gjë, si maskat e fytyrës, format me të dhënat ku mund të kontaktojnë, mendoj se janë të përgatitur mirë. Pasagjerve ju bëhen disa pyetje në formular. Pyesin nëse ndjesh e smur, të dhënat personale, vendbanimin dhe gjërat të tilla. Është gjithnjë më mirë të ketë kontroll, nga pika e nisjes nuk kontrollohemi. Pas 3 orësh pritje, Johnny Tang përqafon më në fund nënën e tij. Ajo thotë se kontrolli është i rëndësishëm. Qeveria ka përgjegjësi për pasagjerët dhe pasagjerët kanë përgjegjësi për vendin dhe njerëzit që po vizitojnë. Për shkak të privatësisë së pasagjerëve, zëdhënësi i qendrës për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve nuk pranoi të jap numrat e pasagjerëve nga qyteti Wuhan të piketuar në 3 aeroportet amerikane si mbartës të mundshëm të virozës. Zyrtarëve të aeroportit u është thënë se kontrollet shëndetësore do të vazhdojnë për 2 javë të tjera.